Në një trinom bashkëpunimi, Bashkia e Shkodrës, Qeveri dhe Ministri i të linjes në kryeqendrën e veriut do të nisi një sër investime të rëndësishme për infrastrukturën, të cilat jo vetëm do të përmirësojnë shërbimet ndaj qytetarëve, por në të njëjtën kohë do të mundësojnë edhe rivitalizimin e disa zonave që për vite me rrallë kanë qenë të lëna në harres. Mes tyre investime, të cilat do të lidhen drejt për drejt me përmirësimin e shërbimeve, do të vinë për zonën Marlula, ku do të nërhyet në kanalin e ujrave të bardha dhe të zeza, por edhe në pjesën asfaltike të rrugës. Të njëjtin fat do të ketë edhe zona tek fusha e Druve, ku do të nërhyet për përmirësimin e të gjithë sipërfaqes në blokun e pallateve me sheshet e gjelbërimit dhe shtrimin e rrugëve. Këto investime, të cilat vinë në bashkëpunim mes Bashkisë së Shkodrës dhe qeverisë, në total parashikohet të kapin vlerën e rreth 100 milion lekëve. Aktualisht jemi në procedurë të pritjes së saktësimit të emërtimit, sepse me këtë fond që është parashikuar për të realizuar, Bashkia propozon të kryhet ndërtimi i ujësjellësit, furnizimi me ujë, sepse në këtë mënyrë mund të pa kryer infrastrukturën nëntokësore, siç mund të jetë ujësjellësi, kanalizimi me ujrave të zeza, më pas mund të kalojt në sistemimin e në asfaltim, në ndriçim, në mbledhjen e ujrave të bardha. Ka mbritur një fond, rreth 38 milion lek në total, për të kryer investimin për kanalizimin e ujrave të bardha dhe një pjesë të ujrave të zeza të kanalit që kalon mbas shinave të trenit. Aktualisht jemi në përmbylljen e dokumentacionit për fillimin e procedurave për zbatimin e këtyre dy projekteve. Të gjitha këto ndryhyrje pritet të marrë një jetë vetëm pas kalimit të detyrës të kryetarja re e bashkisë. Do të jetë firma Voltan Ademi që do të japë jetë nisjes së punimeve për këtë projekt. Duke u nisur nga fakti i zgjatjes procedurave ligjore, që tenderet janë tendera të hapur, ka procedura të tjera, shihet që do të jenë kontrata të cilat do t'i kalojnë kryetares së re të bashkisë për t'u firmosur, por procedura është gati për t'u nisur dhe nuk ka as edhe një lloj vështirësie nisja e procedurave me bazën aktuale në cilën ne ndodhemi. Bashkë me ndërhyrjet në rrjetin e kanalizimeve të ujrave të bardha dhe të zeza, si dhe infrastrukturën rrugore, me interes është edhe fondi akorduar për ujësjellësin e Shirokës. Zona turistike nuk furnizohet me ujë dhe kjo problematik pritet të zgjidhet brenda një kohe të shkurtër. Aktualisht në ujësjellësin e Shirokës ka pasur një investim të kryer kohë më parë për furnizimin me ujë dhe rritin e të gjithë zonës së Shirokës për furnizim me ujë, por për shkak të peripecive të mënyrës se si janë kryer punimet dhe likuidimeve të ndryshme, bashkia nuk e ka marrë asnjëherë në dorëzim nëpërmjet ndërmarrjes së ujësjellësit për shkak të cilësisë dhe mosbatimit të saktë të projektit. Fakti që mund të jetë akorduar një fond tjetër shtesë nuk është se janë fort në dieni të procedurës së ndjekur në lidhje me vazhdimësinë e mëtejshme, por mosmarrja në dorëzim e atij projekti do të sillë pasoja edhe në realizimin e vazhdimësisht me projektet shtesë. Përmirësimi infrastrukturës në këtë zonë periferike shihet me prioritet nga Bashkia e Shkodrës dhe kjo ka marrë dhe miratimin e ministrave të linjes dhe qeverisë që i kanë ndezur dritën një shile këtyre projekteve në kryeqendrën e veriut.